Gjatë kësaj jave, ju kemi treguar me prova filmike se Ministrja e Mbrojtjes Olta Xhaçka përdor helikopterin ushtarak si taksi për të bërë fushatë për Partinë Socialiste në Dibër. Deri tani, Olta Xhaçka nuk ka denjuar t'u japë qytetarëve asnjë shpjegim pse ajo përdor helikopterin 10.000 euro vajtje-ardhje për një takim elektoral. Ka një arsye pse Ministrja e Qeverisë Edi Ramës i fshihet ballafaqimit me të vërtetën. Olta Xhaçka ka frikë nga zbulimi i shkeljes së përsëritur të ligjit prej saj. E vërtetë është se Ministrja e Mbrojtjes nuk ka përdorë vetëm një herë helikopterin ushtarak kugër për fushatën e Partisë Socialiste. Vetëm 2 muajt e fundit, helikopteri ushtarak operacional ka udhëtuar 22 herë për në Dibër për të shërbyer Olta Xhaçkës. Nuk ka patur asnjë stërvitje, nuk ka qenë për asnjë detyrë të saj funksionale, por ka shkuar me funksionin e drejtuesës së qarkut të Dibrës për Partinë Socialiste. Të përdorësh 22 herë brenda 2 muajve helikopterin ushtarak për punët e partisë nuk është vetëm shpërdorim skandalos me detyrën, por edhe një abuzim i mërshëm me paratë e shqiptarëve. Vetëm në 2 muaj për të shkuar me helikopterin ushtarak në Dibër, si e dërguar Edi Ramës për fushatën zgjedhore, Olta Xhaçka ka shpenzuar rreth 100 milion lekë. Faktet janë konkrete dhe të pakundërshtueshme. Në ekran po shfaqen datat se kur Olta Xhaçka e ka përdorur helikopterin Ministrisë së Mbrojtjes për punët e Partisë Socialiste. Helikopteri ushtarak, që përdor për qëllime servitore apo si ambulancë dhe operacione të tjera, që mbajnë 27 persona në bord, përdoret si lodër nga Olta Xhaçka me 4-5 persona të stafit të ngushtë politik për qëllime partijake. Të dhënat tregojnë se sa herë Olta Xhaçka ka punë partinë e Dibër, helikopteri ka bërë edhe 2 rrugë brenda ditës vajtje-ardhje. Një herë dërgon në Dibër dhe kthehet në Farg, pastaj shkon sërish edhe për një rrugë tjetër për ta marrë nga zona e saj elektorale. Ky është një nga aktet më të papërtjeshme të qeverisë në ikje. Në vend që të ndëshkojë abuzimin me pushtetin duke shkarkuar ministrin e Mbrojtjes, Edi Rama hesht dhe bëhet palë me të, sepse ata ndajnë të njëjtin moral. Më e pakta që Olta Xhaçka duhet të bëjë është të jap dorëheqjen. Ajo nuk ka si shans të fshihet drejtësisë, sepse lëvizjet e saj dhe helikopterit për fushatën e Partisë Socialiste janë të regjistruar në 24 kompjutera. 100 milion lekë të harxuar për përdorur si taksi elektorale helikopterin ushtarak në vetëm 2 muaj nuk mund të fshihen dot. Partia Demokratike do ta çojë deri në fund këtë çështje të abuzimit të rëndë me pushtetin dhe me fondet publike. Qytetarët nuk meritojnë këtë pushtet arrogant, brutal dhe të pandjeshëm. Qytetarët meritojnë një qeveri që punon për interesin e tyre. Ju faleminderit.